Në Shqipëri, fermerët janë dekurajuar për të marrë me blegtori, dhe kjo ka bërë që sasia e qumështit të prodhuar në vend të paksohet për here më shumë. Nga 475.000 gjethë në vitin 2017, numri u reduktua në 363.000 në vitin 2020. Ndërkohë që në po të njëjtën periudhë, qumështi grumbulluar në vend është reduktuar me 19.000 tonë. Kjo ka bërë që kompanitë përpunuese t'i drejtohen importit. Vetëm vitin e shkuar, sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, u ble nga jashtë bulmet në vlerën e 4.7 miliard lekëve, shifra më e lartë në 5 vitet e fundit. Jemi në kushtet ku qeveria shqiptare duhet të marrë masat të menjëhershme emergjente për të ndërhyrë tek fermat shqiptare. Për të suportuar ashtu siç i subvencionon Serbia dhe nga ana tjetër për të rritur cilësinë e qumështit që ato ferma prodhojnë. Serbia ishte burimi kryesor i bulmetit të ardhur në vend gjatë 2021-shit. Përfaqësues të industrisë së qumështit i druhen faktit se në një moment vendi fqinj nuk do të mjaftohet vetëm me furnizimin e lëndës së parë, por do ta sjellë produktin të gatshëm për konsumatorin. Risku është jashtëzakonisht i madh që industria përpunimit ose të shkojë drejt falimentit ose të ketë rrugëzgjidhje të tjera, të cilat janë afat shkurtra. Me procedurën e Open Balkan, Serbia nuk ka interes të furnizojë më me qumësht, sepse çmimi i qumështit si lëndë e parë tek fermerët shqiptar ka përcent çdo lloj logjike të çmimit dhe Serbia e ka shumë më thjeshtë që ta përpunojë dhe të sjellë produktet e qumështit dhe të bulmetit në Shqipëri. Në dekurajimin e fermerëve të vegjël për të pasur bagëti, kanë ndikuar edhe ndryshimet e vazhdueshme të skemës së kompensimit të TVSH-s.